kullat janë zhvillim apo problem? Ne rrotën e kemi gjetur të shpikur. Kullat janë demonstrimi i forcës, i zhvillimit i potencialit dhe fjamar. Në momentin që do bëjmë problem, automatikisht ekonomia tregut e zovon i stopon. Sa kohë ne do i shohin ndërtojnë, do thotë që janë pjesë e demonstrimit të forcës, vitalitetit, suksesit që ka e pani edhe. A kundërtohet shumë apo ndërtohet pak? Ka pa dyshim nevojë për ndërhyrjen e shtetit. Duhet vendosesh mekanizma të tilla që të stimulonin raportin kërkesë-ofertë dhe mos lejojnë pjesën e amatorizmit tani që mlidhen tre veta i ne godbirë them nesër do fillojnë një pallat edhe fillojnë një pallat. Pastaj kur na del alkooli bjes, edhe fajin e ka pastaj shteti që la lejna bosh. që s'tjep penalti. Një këshill për të rinjt që duan të investojnë. Si mund t'ja fillojnë, nga mund t'ja fillojnë dhe a është ndërtimi një nga kushat? Unë gjykoj që të rinjt janë trikë dhe duhet të bëjnë gjëra të reja. Duhet merren me Teknologjitë, me teknologji, me shërbime, merren me hospitali që ka plot